ardhi Nita me turp. Po di, po po. Vini për me. Mos se kam. Serio? Sa? Po di të han. Sa? Po mos se kam mikrofon, kam mikrofonin. Tagi tagi, tagi tagi rumba. Asiste e bukur. Era bukur. Era vetë që më ke bërë. Era vetë që më ke bërë. Era vetë që të më bërë. Sdëroj më. Moment televiziv perfekt. Top tenon. Top tenon. Arbri, comments.